Unë jam kryetari I të parës parti politike shqiptare që çështjen Çame e futi të zezë në të bardhë në programin e vet. Vetëm një ditë përpara vizitës së ministrit të jashtëm të Greqisë në Tiranë, Niko Kocias, institucioni I drejtuar prej tij ka cilësuar si të papranueshme këto deklarata të kryeministrit Edi Rama në Kongresin e PD-Ju-s. Nëpërmjet një postimi në faqen e saj zyrtare në internet, Ministria e Jashtme ka nënvizuar se dialogu mes palëve do të varet nga serioziteti I ndërsjellët. Shqipëria duhet të kuptojë se kursi I saj europian varet nga zbatimi strikt I 5 parimeve të BE-s, ndër të cilat janë respekti për drejtësinë dhe shtetin e së drejtës. Kjo nuk kupton se duhet të respektojë vendimet e gjykatave, sidomos kur bëhet fjalë për krimet e luftës dhe në vend që të ngrihen pretendime për çështje inekzistente, duhet të zbatohen kushtet për të drejtat e pakicës greke në Shqipëri. Kultura politike me fqinjve kërkon seriozitet, të respektohen faktet historike, të mos shtrembrohet realiteti historik, por të ndërtohet një themel I fortë për një të ardhme që siguron përparim në marrëdhënie dypalshe, që kontribojnë në stabilitetin dhe sigurinë e rajonit, shkruhet në deklaratën e Ministrisë së Jashtme të Greqisë. Ndërkohë është bërë ditur edhe agenda e ministrit Kocias, I cili do të qëndrojë 2 ditë në Shqipëri. Mëngjesin e së hënës ai do të takohet me homologun Bushati, ku më pas do të mbajë një konferencë të përbashkët për mediat. Pas kësaj ai do të drekojë me kreun e shtetit presidentin Bujar Nishani. Takimi I tij me kryeministrin Rama është parashikuar të mbahet ditën e martë të orën 9 të mëngjesit. Kreu I diplomacisë helene do të marrë pjesë edhe në një aktivitet në Universitetin e Tiranës, ku do të diskutohet rreth marrëdhënieve shqiptaro-greke parë në spektrin e së ardhmes europiane të rajonit.